Parashikimi i motit në RTS. Zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se erdhët në rubrikën e motit në televizionin shqiptar duke bërë analizë në nivel europian. Europa verilindore po ndikohet nga rryma e ajrit matricës detare të Arktikut. Nga ana tjetër kemi rrymat ajrore nga Afrika shumë të nxehta, të cilat do të sillin drejt sektorit jugor temperatura shumë të larta edhe në territorin e Shqipërisë. Pra për orët në vijim në vendin ton, moti do të jetë me vranësira dhe rreshtje shiu me stuhi të përqendruar në zonën veri perëndimore. Qendra dhe jugu do të jetë me kthjellime dhe vranësira. Temperaturat psuan rritje në zonat malore 4-11, zona qendrore 6-20 gradë, bregdeti 10-20 gradë Celsius. Kosova për ditën e mërkurë, moti do të jetë me vranësira dhe rreshtje shiu lokale. Temperaturat do të luhaten 6-9 gradë në mëngjes, gjatë ditës 10-12 gradë Celsius. Për 24 orët e ardhshme, vendi ynë do të jetë në ndikimin e fluksit të masave ajrore të ngrohta. Moti do të jetë me vranësira mesatare dhe rreshtje shiu të përqendruara në veri perëndim dhe jug perëndim të territorit të Shqipërisë. Era do të jetë me shpejtësi mbi 20 metra për sekondë dhe dallëzim të forcës 5 në det të hapur. Temperatura do të jetë me rritje. Si do të jetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj duke ju lënë në shoqërinë të programit në vijim. Rajoni nesër. Europa nesër.